Kanë kaluar më shumë se 2 vjet nga nisja e procesit të akreditimit të institucioneve të arsim të lartë, por me sa duket edhe për këtë vit të ri akademik, maturantët fitues nuk do të mësojnë në kohën e dur se cilët janë universitetet më cilësor dhe më të mirë në Shqipëri. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla tha se në tetor do të publikohen të dhënat e para për universitetet, kohë që në fakt përkohën me hyrjen auditore. Vjohet me 6 universitetet të para, janë 4 universitete publike dhe 2 private, raporti i parë, pastaj hapasapi për të vijuar. Nuk ka asnjë shmangje dhe asnjë vonesë nga gjithë kalendari që Agjencia Britanike ka vënë funksion të procesit. Procesi, sipas ministres së arsimit, po ecën me hapa të ngadalt, por të sigurt. Nuk bohen rokupuj dhe me atë nxitin që ka çuar në të shkuarën në akreditime programesh që nuk plotësojnë kushte ligjore, jo më kushte cilësore. Në momentin që flasim, jemi korrekt gjithë kalendarit të publikuar nga Agjencia Britanike, që ka të bëjë me rishikimin e gjithë legjislacionit shqiptar, me rishikimin e situatave të vlerësimit brendshëm në institucionet e arsimit të lartë, me procesin e trajnimit të ekspertëve. Universitetet e para që do të kalojnë në sitën e vlerësimit janë Universiteti Politeknik i Tiranës, Universiteti Bujqësor i Kamzës, Universiteti Aleksandër Gjuvani në Elbasan dhe Universiteti Luigj Gurakuqi në Shkodër, si dhe 2 universitete jo publike.